السؤال الثاني الذي تسأل عنه في قبرك، ما دينك؟ Pyetja e dytë që do të pyetesh për të në varrin tënd kur të futesh është çfarë është feja jote. Të qul din al-islam. Do të përgjigjesh se feja ime është Islami. Qad yuqal lak ma huwa al-islam? Mund të thuat ty çfarë është Islami? Al-islam huwa an tusallim lillah subhanahu wa ta'ala banwa' at-tauhid al-thalatha. Islami është që të dorëzosh Allahut me tri llojet e tauhidit. Wala bud an تقاد له بالطاعه لابد من الطاعه على المعصيه لان لا يمكن المسلم ان يقول انا حر لا اصلي pastaj pres kësaj duhet që një njeriu muslimani të nënshtrohet Allahut azza nuk është e mundshme që të thotë un jam musliman un jam i dërzuar i Allahut pastaj të thotë un jam i lir mund të fal mund të mos fal ولا بد ان المسلم يبرا من الشرك واهله بالقلب واللسان والجوارح do të thotë patjetër muslimani të denoncohet prej shirkut me zemër, me gjuhë dhe me vepra. E hadha huwa al-islam. Kjo është pra Islami. Tusallim lillah bi anwa' at-tauhid ath-thalatha wa tanqad wa tabra min ash-shirk wa ahli. Pra këto tri çështje e përfshin Islamin, që ti dorëzosh Allahut me tri llojet e tauhidit, ti bindesh atij dhe ti largohesh shirkut dhe ithtarëve të tij. Atim maratib thalatha, thalath darajat, thalath maratib. Feja i ka tri shkallë, tri kategori. المرتبة الأولى الإسلام شكالا e par është Islami الثانية الإيمان شكالا e dytë është besimi الثالثة الإحسان شكالا e tretë është ihsani, bamirësia كل مرتبة لها أركان في أركان الإسلام خمسة Çdo njëra prej këtyre shkallëve i ka shtyllat e vetë. Shtyllat e Islamit janë 5. Wa arkan al-iman 6. Shtyllat e besimit ose të imanit janë 6. Wal ihsan ruknun wahid wallahu a'lam. Kurse ihsani ka një shtyllë të vetme dhe Allahu e din. Asamir.